që gjum flej pak. No. Pak flej në gjum, po tash edhe me flejt edhe me punu edhe me najt nuk bën. Nuk i kof krejta. Po mjafton edhe ai pak gjum që e bëj. Me thonë drejten, jo, nuk më ndeshen kështu projektet me zveti. Fatmirësisht, falemderit Zotit, kemi projekte, kemi punë dhe realisht njeri punën ashtë sa ka dëshirë me i bo vetës punë. Nuk ekziston najherë mundësia që thot, dikush të na nuk ka punë. Ka shumë punë, të na punohet, në Kosovë punohet, kush do me punu punën, kush nuk do me punu, valoj, bre, merë kape që New York, në Amerikë, Zvicër, ku dush, asa tjesë ka me punu.